Agjencia Kombëtare e Bregdetit së bashku me Bashkinë Shkodër, Prefekturën dhe Mbështetjen e Policisë së Shtetit zbarkuan në plazhin e Velipojës në aksion për të monitoruar ndarjen e stacioneve të plazhit. Me metër në dorë, policët dhe punonjësit e agjencisë së Bregdetit u futën në mes të pushuesve duke krijuar jo pak shqetësim. Kur më nuk veç këto? Pse më? Po çysh më pse? Pse më? Po sa polici, sa dreshi, sa i biri, sa po më shqetësën se unë jam kosovar, 73 vjetë i kam, sa herë më ka shohë më shqipe, sërbishte, këtë bëm menet këto dhe kërkush nuk kërkon folje. Ja, ja, kur gjë, na janë mësu me polici këta, qa me bun atje që i kemë sërbis. Ne tonin, ne me arme pushu, të detyre të shtetit jenë. Ata ndeshen në kundështimin e pronarve, të cilët thanë se ky aksion po dëmton turizmin. Problemi janë dorë me na zonë vendin prap, në kena hartën, kena ta mën metrat tëne. A dëmton turizmin kjo? Po se dëmton turizmin kjo? Ndërsa prefektja e Shkodrës që monitorojnë nga afër aksioni tha se nis që nga ky vit, licencat e reja do t'jepen me afat të shkurtër një vjeçar. Aplikimi për të marrë licencën nga subjektet është hapur që në muajin nanor që i kalan hapësirë kohe të mjaftueshme të gjithë aplikuesve për shikuar mirë vetvendodhjen edhe kërkesën e tyre. Sot që flasim janë 30 subjekte që kanë një licencë 5 vjeçare, nërsa të tjere që nga ky vit edhe mrapa, licencat e do t'jepen vetëm një vjet për arsye edhe të monitorimit edhe mbarvajtjes që do shkojnë. Si pas të dënove nga Agjencia Bregdetit dhe Bashkia Shkodër, janë në total 65 kontrata për stacion e plajji në të gjithë vijën e plajjit në Velipoj, ndërkohë që aksioni konsiston në shqyrtimin e dokumentacionit dhe matjen e parcelave për shfrytëzimin e hapësirave të plajjit.